Bismillah wa salatu wa salam ala rasulillah wa bat. Allahun e falenderoj për ti falë dhe ndihmë kërkoj. Dëshmoj se nuk e takon adhurim as kujt me të drejtë përveç Allahut dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i tij, paqja dhe mëshira e Allahut qofshin mbi të, mbi familjen e tij, mbi shokët e tij dhe mbi të gjithë ata që i përcjellin me të mira deri ditën e Kiametit. Vlerën e radhës për të cilën do të flas është vlera e mbështetjes në Allahun apo vlera e tevekulit. Mbështetja në Allahun apo tevekuli është koka e tauhidit apo koka e njësimit të Allahut Azza wa Jall. Dhe është një prej veprave madhështore të zemrës. Dhe pozita e tevekulit në fenë Allahut është sikur se pozita e kokës në trupin e njeriu. Dhe tevekul apo mbështetja në Allahut do të thotë që ti t'ia besosh çështjet atij dhe të mbështetesh atij në të gjitha çështjet e tua. Pra zemrën tënde ta mbështetesh në Allahun Azza wa Jall. Kjo do thotë që nëse dëshiron ta bësh një vepër, i mbështetesh Zotit tënd edhe pastaj i merr sebepet. Nëse dëshiron që të punosh, nëse dëshiron që të mësosh, nëse dëshiron që të martosh, nëse dëshiron do thotë që të furnizosh, nëse dëshiron që të bësh diçka, pro i mbështetesh plotësisht Zotit tënd dhe pastaj i merr sebepet që të arrish deri tek ajo. Nëse të vjen ajo, atëherë nëse është hajër për ty, Allahu ta jep. Nëse nuk është hajër për ty, Allahu nuk do ta jep atë dhe do të largon nga ajo e keqe. Prandaj besimtari do të thotë që i mbështetet plotësisht Zotit të tij dhe ja e ka bindjen se Allahu do të thotë është mbrojtësi i tij. Andaj thotë Allahu: "Wa men yatawakkal 'ala Allahi fa huwa hasbu." Kush i mbështetet Allahut, padyshim do thotë se Allahu i mjafton atij. Nëse dëshiron siguri, nëse dëshiron rahati, nëse dëshiron xhenet pa llogari, mbështet ju Zotit tënd. Pejgamberi Allahut me një hadith ka ardhur se 70.000 veta do të hyjnë në xhenetin Allahut pa llogari. Një prej cilësive të atyre është se ata i mbështeten Zotit atyre plotësisht me bindje do thotë të plot, madje edhe në çështjen e rrezikut. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot law annakum tatawakkaluna ala Allahi haqqa tawakkulihi. Nëse ju i mbështeteni Allahut plotësisht me bindje të plot, la razaqtum kama yurzaku at-tayr, do të furnizoheshit ashtu siç furnizohet zogu. Do thotë që zogu kur del në mëngjes, del i uritur, mirë po kur kthehet në mbrëmje, del do thotë kthehet me bark të plot, as rrog, as nuk ka pasur do thotë bank, llogari bankare, kështu me radhë. Pra, mirë po barku i zogut pastaj është mbush. Do thotë që mbështetja në Allahun ti jep gjitha mirësit. A e keni pa se ka mundësi që del një njeri edhe del në mëngjes të punon dhe shoku i tij, ai brenda ditës fiton më shumë, kurse tjetri fiton më pak. E njëjta punë, i njëjti orar, çdo gjë i ka njëjtë. Mirë po ku dallon? Dhe çfarë bën që njëri fiton më shumë dhe tjetri më pak? Është vetëm se bindja në Allahun Azza wa Jall. Pra sa më shumë që shtohet bindja dhe sa më shumë që i mbështetesh Zotit tënd, aq më tepër do të shton mirësitë e Allahut Azza wa Jall. Musa alayhis salam, pejgamberi i Allahut Azza wa Jall, pasi që doli prej Egjiptit dhe dëshiroi që të shkojnë në Palestinë, së bashku me bijtë e Israilit. Heci dhe hiku prej Firaunit dhe mbrinit e deti. Nuk kishte mundësi që të shkon, nuk dinte ku të shkon, nuk kishte hapësirë. Firaunin e kishte pas përpara deti. Kjo do thotë që për të ishte mbyqje. Dhe filluan njerëzit që të flasin dhe thonë se tash u shkatruam ne. Mirë po Musa nuk e kishte këtë mendim. Musa mendonte diçka tjetër, kishte bindje tjetër. Dhe tha qale kella inna ma'i rabbi sayahdin. Tha jo, tha se unë kam tha Zotin tim, Zoti im, tha është ai i cili mua tha do të më udhëzon. Dhe me të vërtet Allahu e mësoi se çfarë të bën Musa, mirë po kur pasi që e arriti bindjen e plot dhe kishte bindje të plot ndaj Allahut dhe mbështetja e tij në Allahun ishte e plot dhe kishte bindje se Allahu do t'i ndihmon. Ibrahim alayhis salam ishte në vështirësi, e morën popullit i tij dhe dëshironin që ta mbytin, ta gjegin. Dhe çfarë tha Ibrahim alayhis salam? E tha një luçe madhështore. Luçet ku na mësojnë neve se pas ti edhe ne ta themi atë luçe dhe e tha pejgamberi Allahut dhe e than sahabët dhe besimtar do thotë nëse e thojnë atë luçe padyshim se kjo ju jep shpresë, u shton bindjen në Allahun dhe mbështetjen në Allahut. Dhe çfarë tha Ibrahim alayhis salam? Tha hasbi Allahu wa ni'mal wakil. Tha më mjafton mua Allahu, sa mbështets i mirë që është Allahu Azza wa Jall. Pra, kur besimtarit i mjafton Allahu Azza wa Jall, Allahu do t'i japë atij, do t'i japë furnizim, do t'i japë gjitha mirësitë. Nëse dëshiron që të kesh furnizim, mbështetja e Allahut. Nëse dëshiron që të kesh sukses në mësim, mbështetja e Allahut. Nëse dëshiron që të kesh do të thotë martesë të xherit, mbështetja e Allahut. Nëse dëshiron që të kesh përgjithësi do të thotë të kesh jetesë të mirë,
në jetën tënde dhe rahati dhe siguri, mbështet që Allahu xhel. Sepse ai cili mbështetet Allahu gjitha ka për të fituar. Mirë po, e jo që mbetet çka ta lidhë zemrën tënde me kan me Allahun azza wa xhel. Ta mbështetet zemrën tënde ku tek Allahu azza wa xhel, por me Allahun azza wa xhel, asë si ti krijesat, asë si të njerëzit. Nëse i mbështetesh njerëzit ke problem me vet, nëse i mbështetesh Allahut, padyshim se Allahu kur asnjë nuk do të traton. Prandaj sa më shumë që i mbështetesh Allahut dhe ke bindjen se Allahu do të japet gjitha rrezikun, gjitha ato që ke, atëherë dije se ti me të vërtet e posedon në zemrën tënde një mirësi, edhe një begati dhe jeta jote ka me qenë e tëra me kënaqësi. E përfundon me një rast, me një tregim i cili do të thotë na dëshmon ta paraqesmi do të thotë ma thjesht çështjen e tevekulit dhe mbështetjes në Allah, sepse për me fol për tevekulin ka shumë dhe këto fjalë të cilat çekëm janë shumë pak. Çekët një rast për dy bashkëshortë të cilët udhtonin me një anije. Dhe udhëtimi i tyre ishte shumë i gjatë. Dhe anija do të thotë ishte e madhe dhe me plot njerëz. Rrugës filluan do të thotë që dallgat e detit të rriten lart. Dhe ato dallga do të thotë që të hypin deri tek anija dhe uji filloi që të deporton në anije. Dhe njerëzit kur e pan fillojnë që t'i kapi paniku. Dhe gruaja, e cila ishte me bashkë me burrin e saj, filloi që të hecë lart dhe poshtë ta kapi paniku. Dhe kur e shef do të thotë burrin e saj, i cili ishte pas ulur me një dhe rriti i qet, filloi që të zemërohet gruaja dhe të mendon se pse burri i saj nuk po vepron diçka që të merr ta shpëtoj gruajin e vet. Dhe i afrohet burrit e saj dhe i vërtet. I thotë ja pa sheh se ne po fundosemi dhe se dallgat e detit po na hypin neve në anije dhe kapetani na tha se për neve shumë është rëndë që të kesh shpëtim dhe se ti po rri i qet dhe asgjë nuk po vepron. Tha oj gruaja ime. E mori një thik dhe ja mundoi në gjoksin e saj. I tha po sheh këtë thik. I tha po. Tha a mendon se unë do të vras? I tha jo. I tha pse? Tha se e di tha se kjo thik është në një dorë të sigurt, e cila do thot ajo dorë ose thik tek një person i cili më do dhe nuk ka mundësi që të më dëmton asesi. E atëre i thash, mirë, tha ti pasi po thua tha ashtu. Tha pasi ti po thua tha ashtu. Atëre këto dallgat të cilët ti po i sheh janë prej Allahut azza wa xal. Dhe ato dallgat të cilët ti po i sheh dhe po frigohesh janë caktimi i Allahut azza wa xal. Dhe Allahu tha nuk ka mundësi. Tha robin e vet tha ta lojë tha ashtu, sepse ato dallga janë prej atij, të cilin tha unë e dua. Dhe Allahu kur e do robin e vet, Allahu do thot e ruan atë dhe kush i mbështetet atij, ai i mjafton. Pra, e jona mbete që ne ti mbështetim atij. Sa më shumë mbështetim atij, do thot gjitha mërësit neve të dunjë dhe ahiretit, padyshim se do të na vinë. Elusi Allahun që të na bën për atyre të cilët zemrat e tyre mbështetin Allahun, edhe elusi Allahun që të na mëshiron dhe gjunohat e tona të na falë. Qulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Allahu Allah